E kanë tregu vetër, më thua, pa mirë, kanë nejtë ofër, më kuptimi në fjo, s'ma kanë dhënë dorën, ku kam pas nevojë për nevoj. Njerëz, po. Kam nevojë për njerëz, më burra, ata kanë nevojë për njerëz, a kupton? Nuk ka që janë kuadër të lojës. O mi u fut me lojë vlorës, ajo se merë vesh se shamë t'i bo, ajo sa ka tëjmër, pa shra zotën. Po s'ja bajt dot, më burra, a kupton e respektojmër. E kam shoshe, më vlo, si mund t'i bajon lojën asoj. Mirë, a dhe bimi u dhjenë gjallë, ashtu, ko t'ke mjerë, dhe zotë. Jo, më klevis, nuk këtë më kuptu. Do me dalë në fond, a, më pinë ku kote dhe, po, klevis, kur dalë në fond, kur dalë në fond, do me dalë, do me pas njërë zëllik, më bo. Miq, a ku përë. Shkjo? Miq. Në është në nejë, se nuk e fitojmë shmimin. Po të kap tu, të s'ke qa bënd, të kap, jemi mbyllur. Shat kap. Do bëzirë, do bësh. Po zemër, zemër, me qonë ato, se më nevojë mozën e femë. Jo i naci, jo ziliqarë. U ziliqarë? Ti të kenë të tjerët, ti mbyt veta, për dhe. Po e ke gabim, tu e ke gabim. E ke gabim ti. Njeri u duhet jetë paqësor. E ke gabim ti, ma. S'ka minat se ka tjetër e pëse dim shumë nga më. Ti ma ato që i di, di, a i ka mund të tja, që të tja. U kam të njët, kjo ka caja, a i ka të tja. Ashtë shkafat për shembl ma shumë se unë, më shumë normal. Ti mërbur ato që bëna ju si bëjdo. Normal. Ato që bënd t'i budali që ato si bëjdo. Sa dhe, a i dit i bje qiftelis? Shumë. Ja, u kap tani të qiftelia. Dit i bje qiftelis. Dit të bëj skenare. Meria i desga i desgji. Dani, po flasë, o dreq. Ditë i bje qiftelis, ditë të këndoj, ditë bëj skenare, ditë bëj humor. Edhe unë ditë bëj humor. Ditë të respektoj. Edhe unë ditë bëj humor. Ditë ndaj të mirë, ditë ndaj të keqen. Edhe unë ditë bëj humor. Ashtë atë gjera që a i. Edhe unë ditë bëj humor. Ditë jetë regjizor. Humor, qa humor, të këtështi Michael Jackson-i? Apo e këthin pasaj dag në grusht. A, do të na ullës t'i prejgë. Mosik, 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 mos e prish o dreq. Mos se prish ora. Po ça ma vjet e kot shkoni te kamera me llamb të kuqet. E ka gjithë shumë të keqe këtë që një gjë ti thua është edhe fuk. Po. Me flamur ti. Da vjen sa ka një fajnë kur ke ardhur që në fillim e bën. Ke bërë mua vete TikTok, u jashtë, unë stava në jenë mua vete TikTok. Shumë mirë, Martim, ke prekur në gjëra që s'preke në vla. Qa, kam prekur? Ke thënë që ke dashnor jashtë, një futë që për live e thoi, hidhë, ashtu më futë në live, më futë në live, që gjë që unë se... Se ti jam e mua vete TikTok, se jo lyps, jo, shu pasho. Një sekundë, o ke levis të flasim drejt. A ke qenë ti... Jo të kanë dimuar, jo të kanë dimuar. A ke qenë ti të dakur që ke arru? Një sekundë, të është mbyllu adrese parë. Po kemë kemë ndimuar ti. Një sekundë më bërë, s'të kam ndimuar unë, po të gjojë. Ata që një një të të përbashkët, një në vetja për një në ty. Po një njën nga vetja marë. Po. Po. E se duhet të bështi këto të më vetja? Një sekundë tani. A ke qënë ti që më këthen mua? Në kam ata. A ke qënë ti që më këthen mua, më ke ardhëm, më këthen bëhë fillon, bëhë fillon. Ke ardhur ti me adresën e parë, si ti edhe Big Show.